Jemi me zonjën Eni. Fillojmë ndërmjetësimin dhe sot përballë do të kemi vlla e motër. Por më përpara, përshëndetja për kë është? Një përshëndetje të veçantë për gjithë shqiptarët në Luksemburg. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Luksemburg për dashurinë, respektin, më keni shkruar shumë, erdhi data për t'ju thënë përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për gjithçka. Ndërkohë, zotria që sot ka ftuar motrën quhet Demir. Prononcimi i tij është ky. Ty Demir që është janë lekë gjaku ato. Ato janë gjithë lekët e aksidentit që un kam bërë në 2008. U bën 10 vjet që ajo nuk më paguan as si kokër rregu. Kanë në ujë pa paguar. Un sot isha në KUKT-ja, pagojta 300.000 lekë. Nuk e di se si do shkoj kjo punë. Që të mos shkojnë negative, më mirë ta zgjidhim me anë ligjore. Ndërmjetësimi është akt ligjor? Patjetër. Sepse Demir në fund thotë do ta zgjidhim ligjërisht këtë gjë. Ndoshta është shprehur në atë formë duke pasur besim te marrëveshja e ndërmjetësimit. Marrëveshja e ndërmjetësimit është e barabartë me vendimin e shkallës parë. Okej. Okay. Pra nuk e ka fjalën për gjyqin, më mirë le ta pyesim vet. Demiri. Mirë se vjen. Mirë se vjeta, Abit. Ju kur thoni që do donit që ta zgjidhnit ligjërisht, e keni fjalën për ndërmjetësimin apo për institucionin e gjykatës? Atëre, në qoftë se situata nuk zgjidhet këtu nëpërmjet kësaj seancës ndërmjetësore, më mbrapa në qoftë se motra ime nuk pranon që atyre kushteve si që janë dokumentat edhe nuk kërkoj dhe më thonë që të përfitoj tek motra, tek situata që ndodhet, po kërkoj drejtsin. Qërë. Ashtu si që është prona. Për para se të shtjelojmë që është jenë, se përse jemi këtu, do doja që të dëgjonim edhe qëfar ka thënë motra juaj thëllënca. Pa problem edhe... Do më thënë, më mirë këtu, për shumë këtu, që ajo pranoj të unë, që unë... Shiko, të digjojmë që farë thotë dhe pastaj të asilim këtu që gjithë shka të thuet edhe në sytë sajtë. E digjojmë zonjën të lënca. Motra, vllane do me shpirt. Por vllai nuk e don motrën se e kanë nxjerrë mes katër rrugëve. Shpinë nuk e fal se e kanë fituar me gjak. Ai shkoi në Itali ke fëmijët e vet, edhe bëi jetën e vet. Unë nuk e ngacmoj. Ndërko motra pretendon që ti e ke nxjerr jashtë. Për sa i përket motrës deri më sot është tek ajo banesë dikur e kam blerë. Shiko, le ta ftojmë. Vjen zonja Fëllënca. Po. Mirë se vjen. Urdhëroj dashur. Okej. Okay. Ti jam dorën se shoqëu drejtuar tek unë me zonjën Eni jeni takuar. Urdhëroj, dashur, mund të ulesh. Okej. Okay. Zojeri... Fillojmë këtë seancë ndërmjetësimi. Në dorën tuaj gjithë shka. Fillojmë pra këtë seancë ndërmjetësimi midis Zotit Demir dhe Zotnjës Fëllënza, të cilët janë vla dhe motor. Ju do thoni vërtet që si është e mundur që ka shumë raste brënda familjes, pa tjetër që po, sepse problematikat e para, si që kemi thënë gjithmonë, fillojnë tek familja. Dhe duke zgjidhur ato brenda familjes, dhe mua më vjen mirë që ndërmjetësimi është bërë pjesë tani e familjeve shqiptare, në këtë emër më lini të falenderoj Zotin Demir të parin, i cili ka ardhur nga Italia, apo stafat për zgjidhjen e kësaj problematike. Zotin Demir, faleminderit shumë për ardhjen tuaj dhe për gjetjen e rrugës së ndërmjetësimit. Pastaj, si kundër ju that, nëse nuk arrihet këtu, pa tjetër që ligji ka hapësira të tjera. Faleminderit dhe njerë. Zonja Thëllëza, faleminderit dhe juve. Përshëndetje stafit, përshëndetje klanit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ju përshëndes, përshëndetje dhe juve. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Po, Zotit në mirë, fjala është për ju. Unë e kam vla. Po. Edhe... Tani do të alëm dhe mirin apo juve. Aji më thot, shumë gjëra sa të kërkon të më vjedhi shtëpin. Po pse po ta vjedh shtëpinë unë kur ty ti është shtëpinë ta mori? Unë dokumenta i kërkovam tim vllajt. E man telefon. Po. Flit me anë të prokurorin edhe për 3-4
dit erdha. Për çfarë i kërkon vendim? Për çfarë? Për me la bankën. Pse çfarë kishte? Një minutë. Banka nuk të lart. Jo, jo, një minutë, një minutë. Atë është banka kredi, ardhi. Atë më fal, më fal, më fal. Ta shpjegoj pak zonja Eni sepse ju nga që e dini problemin dhe mendoni që e dim dhe ne. Ta fillojmë nga e para, të lutem zonja Eni, mund të sqarojmë. Në vitin 2012, pikërisht në 6 mars 2012, pa dashur të përmendim bankën, po dihet kur merr kredi, pra të lutem zonja Thëllën Zajaçe dhe zoti Agim Koçi janë paraqitur në një bankë dhe keni marrë një kredi bankare, apo jo? Ajo është 5 milion. Po të lutem, tani unë këtu të po them. Pra, çu ka filluar problemi? 5 milion. Shumë mirë. Atëre, më pas çfarë ndodhi? Pra këtu ka filluar problemi. Fillua të jepni këstet e kredis. Për çfarë more kredin? Nuk ka lidhje me anë të bankës. Për çfarë more kredin? Kredin e mori dhëndri me vajzën. Po. Okej. Okay. E mora për të shkuar në personante, zoti Ardit. Sepse nuk i deshte kredia kësaj. Okej. Okay. Po pastaj çfarë ndodhi? Dhëndrit i ndodhi një aksident te rruga e Kavajës. Okej. Okay. Po. Tashi më flasin si ky. Si ky Agim Koçi, edhe si drejtori bankës më thonë mua që me një 5 milion që të lahet ajo kredi e bankës tjetër. Po pse? Se ngeli prapa mbetje. Ngeli prapa mbetje. Mora të pra, merë kredi që të lash një kredi. Pa. Po mirë. Pra kredia e parë është marrë me vajzën, pa. Më pas kredia e dytë me kë është marrë? Me fëndën e ke marrë vetëm një tjetër. Shumë bukur, pa. Po. Kredinit. Si duket mua Demiri më ka dhënë vetëm këtë kontratë, nuk e kam kontratën tjetër. Kështu që kërkoj ndjes. Po. Dhe kur vjen puna, është larë ajo banka e bile si kam thonë drejtorit. Po. Që unë nuk kam mundësi me la bankën. Agim Koçi do t'a lajë unë bankën, tha, nuk e lidhje fare ti, tha. Kush është Agim Koçi? Një shok i dhëndrit. Një shok i dhëndrit. Po. Okay. Mos sepse ti kërkon të mashtrosh nga ato, mashtrosh edhe mashtron kërkon të mashtrosh edhe bankat. Ai e ka larë bankën. Të parën. Po, e ka larë bankën. Tani jemi tek e dyta. Pra ky 5 milion që 2012 është larë apo jo? Nuk është larë ai 5 milion. Po pra, këtë po themi, thëllëza të lutem se tash. 1 minut. Pas ke marr disa, me kuptimin. Jo, jo, 2. Un kam këtë. Ajo kam thëllëza nga Agim Koçi. Është larë apo jo? Është larë, po e ka larë. Ku i ke dokumentat, të lutem? Ku i ke dokumentat nga banka? Që je e larë. Po, pra, ja, këtë po them. Ku e ke dokumentin, të lutem? E ka Agim. Problemi, mos e nga ka tani me vajzën. Kurse unë qytë ka ndonë 25 milion. Jo atit. Atere, të lutem. 35 milion të lëza, si Alfa Bank. Të lëza, të lutem. I kam dhënë 25 milion. Po më jep argumente që më ke dhënë 25 milion, 30 milion. Janë ku i ke dokumentat? Janë aty, i po, ka eni. Po për ti mi jep muaj qik, ka dokumentat? Ka deklaratën notariale, një e këtë deklaratën notariale? Që e ke nënshkruar me vllajën në 2019-ën dhe ke pranuar që i ke marrë 38.000 euro që në 2011-ën. 35. Pra në 2011-ën zonjë ti i ke marrë vllajt tënd 38.000 euro për punime shtëpie dhe për larje kredie. Jo. Ku e ke shkruar këtu? Kush e ka shkruar? E ke shkruar letër? Jo. Ja e ke shkruar këtu. Kjo firma është jote. Po është firma tënde. Kjo firma jote, është jote kjo letra këtu. Kjo firma këtu është e jotja. Një minut, një minut. Lexoj çik me zot lart, ku përpara publikut. Po. Lexoj çik me zot lart. Ha. Edlin Rak. Demiri. Pra ke qenë te Edlira Hyseni ndonjëherë? Deklarohet, identifikohet. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Po. Te Edlira Hyseni ke qenë? Jo. Jo, si jo. Nuk ka lidhje fare. Nuk ka lidhje fare. Do janë mashtrimet e tua. Kjo nuk ka lidhje fare. Do, po janë mashtrimet e tua. Po me cil, ja ku ke thëllënda jaçe. Kjo është etyd biri kjo. Një minutë, unë të kam marrë lekë. Fëllënda ja që thot këtu e ke firmuar. Edhe deklaratat ne nuk e kemi lexuar, edhe të kemi vënë firma. Jo, ti ke vënë firma ti përpara notarit. Unë i kam të çdo gjë me notarin këtu. Ti gjithmonë vjen e kërcënon. Edhe sa të kërcënoj ti. Edhe shtëpi nuk e merr dot ti. Po shtëpi është në emër të çupës, ajo nuk ka marrë unë. Ti shtëpin ta ka marrë shteti. Unë kam bërë shteti se ishte ndihma jote. Po ç'u ndihmë? Kam dhënë 25 milion. Ma ti s'ke dhënë 25 milion. Ku i ke lekët? Me ku i ke dokumentat? Ja ku janë aty. Ku i ke dokumentat? Kemi këtu faturat. Ja ku janë faturat aty. Ku i ke faturat? Po ja pra prisë po kalojmë te fundi duke mos sqaruar fillimin, të lutem. I referohesh kësaj të 19-s apo jo? Kjo është. Ja pra kjo këtë ke apo jo? Të lëndë ajak. Bravo. Atëre, po të lutem, njësoj është pra. Një gjithmonë. E di me mashtrime tani, me... Jo, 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 zonja Thëllëza, të lutem, se fletë për vlajnë. Pra, për normale, dhe, po. Po ke firmosur dokumenta, të jemi të qarta bashkë. Nuk e kemi lexuar se i ka për vetë.
Bërë një film për Borgjin. Të lutem. Jo, bërë një film për Borgjin. Atëre të lutem. Edhe unë me pasorti duke patur besimin. Më të madh. Atëre, mirë, i lëm të tëra. I ke marrë vllai 38.000 euro apo jo? 35. Po 38 ke shkruar këtu. Janë 38.000. Nuk e di si i ka shtuar ai. Mos kam shkruar gjë, i ka shkruar. Nuk e di si i ka shtuar. Po 38.000 euro. Ta kam marrë dyre për mbarimit. Ta kam marrë. Unë do t'i japa tia, unë do t'i japa tia. Bjeri për të që për të fje? Po, po, bjeri për të fje? 38 milion, 38 milion, do t'i japa dhe i 5 milion shteper. Po, ti nuk më bjeri për të të lekë më i më të dhe. 25 unë ja kam dhënë, edhe kërkon të më nxjerrin me forcë në shpia. Po, do dalësh me forcë në shpia, ti do dalë këte. Ajo shpi nuk është tëndja ma. Shpia është timja dhe nuk e nuk të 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 Unë, pata besimin më të matë të vlaj, se dorëzoj qelësa, dorëzoj qpinë, i ke vjefë. I ke vjefë me dokumenta, me qelësa. Sot ti po hynë atë në qpi po jetonë, sot je po jetonë. Jaku është. Qa është ajo me? Jaku e kam. Qa është e letër bakallime? Qa është e letër bakallime? Testament i shfisë. Atere, kemi një kontrat kredie bankare. Ke marë 5 milion lek të vjetra zonjë. Tani më thua, e kam shlyer, zotria thot nuk e ke shlyer, dhe në fakt, kemi një dokumentacion bashkangjitur që kjo banes ka dal në ankand, deri sa del në ankand, zonjë do të që s'ke paguar kredin, dhe atere ky vllai është futur në ankand, dhe ka bler banesën tënde me shumën që ka vendosur ankandi. Tani, sigurisht, ky mund të ketë qenë një pakt, mes jush, që ta blej vllai dhe më pas ti t'i japësh lekët, shumë bukur. Atëherë çfarë ka ndodhur? Ju pretendoni që këtë banes është e vërtetë që e ka bler vllai, se e ka bler vllai. Dhe juve më keni sjell tër faturat bankare në bazë të të cilave ju i keni kaluar një pjesë të shumës. Tani këto do të numërohen, sepse janë këtu. Dhe unë do t'ja jap dhe zotit e mirë. Edhe një 5 milion që aty të madhe. Shumë bukur. Shumë bukur. Atëre, gjithë se ju pretendoni me këto fatura, që i keni kaluar vllajt tuaj, Demir Jaçes, 25 milion lek të vjetra. Ndërko, unë ju bëra një pyetje dhe ju them, në datën 30.10.2019, jeni paraqitur për para notere nderuar Edlira Hyseni. Pa. Bravo, e mbanë mëndë e dlirën, ku e ka zyrën, shumë bukur. Demir Jaçe, Thëllëza Jaçe, dhe të lutem, do lexoj vetëm pjesën që e keni nënshkruar ju, dhe keni thënë, unë e nënshkruara Thëllëza Jaçe, deklaroj se ka marrë në formën e borgjit, nga vllai im Demir Jaçe, vlerën monetare prej 38.000 euro. 38.000 euro, e ka përra i. Se të kam këtuar letrën. E ka bërë ajë se të kam lexuar. Të lutem, e ke këtu. E ke këtu, tani. Okej. Atere, më falë. Okej. Do ja për 5 milion të e për ti. Ti përgjigjo të repyteve aty. Të lutem, atere, dhe thua, unë i në shkruar i Demir, thot, Jaçe, deklaroj se ka marrë në dorë nga motra ime, Thëllëza Jaçe, borgjin e dhënë, tani, e ke marrë apo se ke marrë, këtë nuk e di. E ka marrë dhe nuk ja më hoj asë një lekë. A, shumë bukur, sa ke marrë? I ka marrë 3.800 euro. Shumë bukur. A lekët që ke punuar zotrote, ke ardhur, ke punuar një Itali që mi dhe mua. Po. Mbile, a unë ato të zdurat të komplet borgjet, e sa të bije që e më morë 2.000 euro në shpi. Ato janë borgjet. Plus borgjet që ke marrë zotrote, që doja që kojë në Gjermani zotrote. Plus borgjet që kam paguar dritat. Qa të rritë është ke paguar ti mërë? Në fajti. Qa të rritë është ke paguar ti mërë? Ja ku i kërë muna dritat. Qa shumë e thot këtu, debitore ka shi, sot e kësaj dite, ke UKT-ja, ke ujti. Të vion nga Italia të pagu ujti në tëndme. Ujti ne kam paku vetëm, ja ku i kam të. Ujti, edhe kam bërë një kontrat. Sot, unë kam paku të 380.000, sot. 380.000 lek kam paku të, kam bërë një akt marveshje unë atje. Po akt marveshjen i kam bërë vetëm. Po, që paguaj 10.000 lek, që e paguaj ti? Që ke paguar? Ja ku janë faturat? Që ke paguar ti? Po, ja ku janë? Ja li brizat. Ja pra kjo është. Ja li brizat. Ti kërkon që dhe ato që edhe ujti të kaloj, sepse kontratën e dritave e hove në emrin e vajzës. Kontratën e dritave? Edhe kontratën e ujti kërkon të hedhësh prap në emrin e vajzës. Nuk e merë shpinë. Nuk e merë shpinë tësh. Dakort.
E marim. O ti un. Po mirë më dakord. O ti un. Po do të shikojmë ka mjete ligjore. Ka mjete ndërmjetësore. Tani, të lutem. Të lutem edhe një. Mërdish, ti e një i dut një mashtrus, unë kërkojnë tim ka vlaj. Po pra po, jam mashtrus të unë duke paguar lekët të tuja. Dëgjoj. Jam mashtrus duke paguar lekët të tuja. Më fal, më fal. Vlaj më ka fut thikën mbrapa shpinën. Dëgjoj, pse ta ka futur vllai thikën mbrapa shpinën? Pse? Pse i thua që je mashtrus? Po pra se i ka kërkuar fillimisht ndihmë për blerjen e kësaj banese. Po. Me idenë që vllai do t'i linte pa kohë, më shumë se banka. Pa. Për ta shlyer dhe kjo shtëpi do kalonte prapë. Atëre, shtëpinë kush e ka bler? E ka bler zotria, në anka. Jo, fillimisht. Jo, fillimisht është e thëllëzës. Pra, shtëpia është e thëllëzës. Është e thëllëzës shtëpia. Okay. Është vënë nga vajza në kredi. A, nga vajza, da, nga vajza jote, kjo shtëpi është vënë si kolateral në kredi. Po, me qënë sa jo nuk u shlye dot në po, zotria thiret nga djali i thëllëzës dhe i thotë. Më fanë, atëre, për pare se të vim të kjo, po, që ta kuptojnë dhe telespektatorët. Po. Pra, shtëpia është vënë kolateral në kredi. Po. Vajza nuk ka mundur që ta shlye dot kredin. Për fatkesinë të shoqit që u tha këtu. Eksakt. Soi një aksident. Atëre banka çfarë ka bërë? Ka nxjerr shtëpinë në ankand. E ka nxjerr shtëpinë në ankand. Në momentin që ka dalë në ankand, thëllëza ka thritur vllain dhe i ka djali thën... biles i thëllëzës. Djali i thëllëzës. I ka thënë, çfarë bëri Demiri kur i kërkoi djalin ndihmë? Erdhi Demiri. Po, po erdhi kur ishte ankandi. Okej. Okay. Pra erdhi në ankand. Dhe bleu në ankand. Po. Eni më ngri shtëpinë. Apo të lutem tash ti më lut tash pikë. E mori tani të shitë shtëpinë ti, pse nuk e shitë shtëpinë? Më thua, pse nuk e shitë shtëpinë? Brenda 3 vjetëve. Shtëpinë pse nuk e shitë brenda 3 vjetëve? Se nuk ishte jam tam. Po ke bëtë tam, shtëpia është jote. Do ta pa, do t'ja jap. Kuja është jote, nuk është e mamit. O Demir, kam një pyetje. Ti e bleve shtëpinë në Ankan. Matilda. Me cilin vajza? Emër vajza. Matilda. Lekët janë lek gjaku, sepse unë me ato lek kam bërë një aksident. Kuptova, kuptova. Shikoni kputës se çak kputës kam, kam kputë ortopedike 2 cm më të lartë një këmbë. Sepse është kurtuar këmba nga aksidenti. Shiko, Demir, ty kush ta kërkoi ndihmën për ta blerë shtëpinë? Ndihmën ma kërkoi, ajde daj, më tha nipi. Nipi. Tek kshu kshu tha shtëpia po na del nën kanë dhe po na i blejnë të tjerë tha. Dhe ti vajti që ta blije ti. Unë shkova për ta blerë për të ndihmuar këta. Bravo. Ta 90 vjet as gjë s'po japin. Më fal, tani ti vajte për ta blerë. Okej. Okay. Ti vajte për të ndihmuar. Po ta ndihmuar. E bleve. E bleva. Dhe si do veproje më vonë? Më pra, kjo shtëpi është ishte jote ja me lojtra. Ishte e Matildës. E di ti po. Në momentin që këto zotrit. Ose jeni në momentin. Do t'i kthenin shumë në vëllait. Vëllai do t'ja kalonte shtëpinë. Ja kjo është e gjitha. Atëre. Kaq. Shumë 10 vjet nuk është kthyer. Nuk është kthyer. Pra. Zonja thotë ja kam kthyer. Do t'i ardit. Ku e ka kthyer? 10 vjet. Un po ti kisha ato lek, un do kisha blerë shtëpi në Itali. Po. Kur në iko, sot 10 vjet nga 400 euro, nga 450 euro që un paguaj qiran me dokumenta, me bank, me IBAN, unë ato lek, nuk i kisha të edhura në dëm, po i kisha në llogarinë e shtëpisë. Okej, okay, o thëllënca. Oje, që nuk të ndihmoj motër, kam problemet e mia, nuk të ndihmoj. Po, jo, një minutë, një minutë. Nëse nuk do ta blente Demiri për vajzën, do ta blente Agimi për veten e vet, po, dhe ti s'do ta keje kurr. Po pse në shtëpi në ankand? Shtëpia ka dalë në kan, do ta blente një tjetër. Po, një person tjetër. Shtëpinë do ta blinte. Shtëpinë do ta blinte dikush tjetër. Më ndihmoj, ja kthiva po ashtu mos të ketë dielli. Po, ti nuk paguaj lutje për 6 vjet. Jo, Fëllënca, ai të ndihmoi. Ti ja ktheve lekët atij. Edhe i thash. Prit. Ti ja ktheve lekët atij që të ndihmoi. 25 milion. Se ka shku në Itali, kam punuar 8 muaj, ja kam për lekët. Kjo pretendon këtu. Ku janë 25 milion? Ja. Janë karta bankare, këto janë letra bankare, po? Dje unë kam nuk për, me vete, nuk e kam letra, këto janë letra, janë 6 milion e kusur. Pra 6 milion letra. E kusur nga banka Tirana. Nga banka Tirana, po. Ja të rekomë zonë Tirana, 6 milion e kusur janë. Janë të ndhjera nga banka Tirana, leket që keni derdhur. Po mirë, motra gënjen, që thot që të kam dhe njështë. Motra nuk është gënjeshtare, unë kam dokumenta. Motra, shko, motra thot, motra... Lajnë nuk e ka me shpirt, pa aji nuk di vlerën e motrës. Një minut pak, pra ti thua që ja pra, ke kësirë 25 milion lek. I keme dokumenta. Më ke dhëm për mbarusin, o zonjë, më ke dhëm për mbarusin. Më qenë këto letra bakalli që ka kjo këtu, nuk nuk jo, për mbarusi, kjo është për mbarusi. Unë dua letër banke, pra. Letër banke, ja, ke? Ja, të vike të tëra. Okej, okay, Demir. Po ti mledhesh, po ti mledhesh, nuk janë 25 milion. Nuk janë 25. Nuk janë 6 milion e 400, 6 milion e 600. Si kekën 6 milion, po ti 5 milion more në Itali që punova. Po pse me 6 milion i ke me jeku i ke 3800, dhe dhe... Unë da pide me ty me ishe ke në hotelja. Ja, me ero, 5 milion, po prapë po ti njënë, po ma shtronë.
Shiko. Pra, te noteria ke pranuar. Të lutem, te noteria edhe një herë të sqarojmë gjithë situatën. Te noteria ke pranuar vetëm 3800 euro. Era, bra. Pra. Atë po them unë. Po pra. Po pse thua 5 milion më? Jo lek. Jo, një pjesë në lek, një pjesë në euro ke thën këtu. Do t'ja shlyej. Ku e ke thën? O thënëza. Të lutem. Kur ja ke paguar këto 25 milion? Kur? Duke derdhur te Banka Tirana na 400 duke derdh djalin. Po. Në radhë parë, ja kolek, s'ke punë fare më, ja kolek, ti s'ke punë fare. Se unë qoftë do ja kthej djalin, qoftë unë nesër. Apo një minutë, Demir. Ti ke marr lek nga djali i thëllënës apo? Po, nga marr banka, nuk e mohoj. Ai ke marr nga banka. Po, nga banka bile un kam nuk sa para ke marr? Sa para ke marr nga banka? Ja, ndje e kam dhënë një llogaritje nga Banka Tirana. Po. Doli nja 6000 ta kusur. 6 milion, 6 milion. E kusur, nuk mund të them 7, po 6700, 6700, 800, mes 300.000, 350.000 lekë të vjetra. Mes parave që të ka dhënë djali dhe mes parave që të ka dhënë thëllënza. Ato janë lekë qiraje, ato janë lekë qiraje që unë kam faktuar një qira. Prej 150.000 lekë qira. Kujt? Nga momenti, është caktuar nga momenti që motra ka, do më thonë nga momenti që është caktuar shpia në emër të gocës. Po? Nga kjo moment unë i thash do pagonin kaç lekë? Nga 2015, 9 vjet. Pra më fal. Kishin 5 vjet që nuk pagonin. Prit pak të lutem. Unë, po. Një sekond. Pra ti e more këtë shpinë dhe e bleve. Po. E vure në emër të gocës. Po. E bleve për të ndihmuar motrën. Po. Por motrës i the që unë të ndihmoj, po ti do më paguash qera. Po. Mu jone. Ja, po. Qera se, ja, 150. Të se si, ka jo. Mundësi motrën. Ja. Ka mundësi motrën. Avash, avash, po mirë, më fal. Ka mundësi motrën me të maligutin. Një sekond. Ato 150.000 lekë. Pa. Do ishin qira plus apo do zbriteshin nga shuma? Në qofë se motra, do më këthen të lekë të shpis, mund të këthenin. Pra, në qofë se motra... Po të këthen të lekë të shpis, ajo do të merte në ankan shpin vetë. Po pra, nëse merte do të më në ankan 100... motra i me shpin, sepse po t'ja merte arditi, shtëpin motrës, po. Arditi... Që të anëzirë po të po, po të ndimoj... Shiko, më falë pak, unë po të ndimoj motrën time, po. Unë e blej shtëpin po. Dhe i them motrës, kur ti kesh parat, më jep, ti jeto aty dhe hajde caktojmë një ditë. Por nuk do t'i thosh jam motrës, që shiko, unë këtë shtëpi e bleva 35 milion lek, tani, ti do m'japësh mua 35 milion lekët, apo 70 milion lekët, shënë si kasa bën shtëpia, dhe çdo muaj do m'japësh dhe 150 milion lekë, se unë do të caktoj ty qera, me qënë se unë kam para dhe blej këtë shtëpi, ti s'ke para, por ti me qënë se s'ke para, do m'japësh dhe 150 milion lekë për qera. Pse qera? Pse qera? Qeraja është pse për arsye sepse këto... Se këto s'kishin mundësi të paguani. Kishin mundësi. Pra ti kishe mundësi dhe i shtrydha koda i akoma dhe më shumë dhe i kërkon dhe 150 mil lekë. Këto mos kërkoshin ndihmë nga unë. Unë shikoj. Po të ka vllaz, mos kërkonin ndihmë nga ti. Unë shikoj që në një shtëpi time, unë kam prishur familjen një herë. Unë jam ndarë një herë nga gruaja. Po mirë, mos ti kishe ndihmuar fare, po jo, po pra, fal. Po si mundi ti thuash motrës që më kthe dhe parat dhe do më japësh dhe 150 mil lekë çdo muaj sepse është qira e shtëpisë. Motra ime sot. S'ka paguar. Dhe qiran, ka paguar vetëm ato 6 milion që e kam detyruar unë që ka paguar. Sepse i thash që do të shkoj në po ato janë mundësit Odemir, Odemir, ato janë mundësit morburi vet. Aq mundësi ka patur, aq të ka paguar. Dakor, shkoj të mirë me temën, që është vetëm, po jeton e jam vetëm. Pse mua duhet më fusin akoma në grop? Për çfarë thye mua duhet më fusin akoma në grop? Po mirë, shikon, ne kemi ardhur për një moment ndërmjetësimi me zonjën Eni dhe zonja Eni mund të gjejë një zgjidhje, e kupton, në mënyrë që edhe shtëpia për sa kohë që ti ke dashur ta ndihmosh, pra, pyetja ime përpara publicitetit është, këtë shtëpinë që ti more në ankand, e more që t'ja japësh motrës apo vajzës saj, apo djalit shëncika, apo vajzës tënde? Atë shtëpi. Ha. Dhe një herë po e them. Për kë e more? Unë e mora për t'i ndihmuar. Prit. Në fund këtë shtëpi kujt do t'ja lije? Vetes apo motrës? Nuk ja lënin dot motrës. Po pse more në qofse nuk ja lihet dot? Nuk ja lënin dot sepse ka dy banga që ajo pretendon që ka të paguar dhe ka të bllokuar prap shtëpinë. Unë, që të mos i bllokohesh, e hodha në emrin e çupës. Më fal. Ti e ndihmove motrën për çfarë? E di kur e ndihmoi unë zonjën Eni? Kur zonjës Eni ja jap atë gjën që ajo ka. Kjo është ndihma. Ktheu këtu 10 vjet? Po mirë pra. Ma theu këtu, që problemi ka? Në qofë se ajo ta kthen. Unë sot pëndaj me gruan, thot. Unë sot jam pëndaj me fmi. Mirë që unë bës... Pite mi, thot, okay. Po paguen një qera pre 400 euro në vete, gota, me fmi, po paguen një qera në vete, sepse unë sot s'kam një shpi atje. Atër vetëm një sekund. Një të lënda një sekund, se më duket se do ndajem unë me marketingun e televizionit Klan. Bëj pak publicitetet dhe të bashkojmë i prapë.
Hanajdari është bërë kjo kontrata në përmjet të noteres, duke hapur një logari bankare, që Albani të dirte... Për 9 milion lek. Pa, për 9 milion lek. Kënë në i ko Albani, nuk i ka dedu të tëra 9 milion lek. Mirë, 9 milion pra për shpinë, për shpinësh, dhe 9 milion që gjithmonë. Pa, gjithmonë, për 9 milion që është për shpinë, për nuk është derdhë. është derdhë 6.000 e kusur lek. Pra, këtu kemi dhe një treshe të themi për të hedhur. Dhe pasaj është bërë ajo që për 3800-ën, që a kam borxh. 3800-ja është borxh më vete. Është borxh më vete. Ajo është borxh që unë kam dhënë 2000 euro. Ja kam dhënë 2000 euro. Ta bëjmë zonjën, ndërkohë jemi në transportim. Do ulan te banka asaj. Këto e zonja Eni, këto. Po, më thënë do t'i them tani. Dhe një herë. Zonja është futur në këtë histori nga momenti kur vajza e saj me dhëndrin kanë lidhur një kontratë për të marrë një kredi në bankë. Ndodh një fatkeqësi, dhëndri aksidentohet, nuk mundet më vajza t'i japi kredin bankës, atëherë zonjës i thonë, për mos të marrë shtëpinë që e kishin lënë si kolateral, hap një kredi tjetër tani në emrin tënd, i thonë thëllëzës, merr para atje që të shlyesh të tonën që të t'iki një shtëpi aktej. Atëherë kshu bën thëllëza, merr prap një kredi tjetër, futet akoma më thellë në problematika. U pa pra që kjo histori ngeli me borxh. Atëherë çfarë ndodhi? Banka, si çdo subjekt tjetër ligjor, i drejtohet. S'ka gjë. Edhe një herë. E lëm telefonin në silent, të lutem. Bëj në silent. Të lutem, po. Atëherë i drejtohet si subjekt i ligjshëm banka gjykatës dhe në vitin 2014 del urdhri i ekzekutimit të këtij vendimi, i cili merret nga një zyrë përmbarimore dhe fillon ankandi i kësaj banese. Në ankandin e parë nuk paraqitet njeri dhe vlera sigurisht bie, në ankandin e dytë paraqitet Zoti Demir dhe në emër të vajzës së tij bëhet një pagesë dhe shtëpia përfundimisht, pra që ta shikoi edhe publiku, në vitin 2015, pikërisht në 21 maj të 2015-ës, ky apartament kalon në emër të zonjës Matilda Jaçe. Jemi në vitin 2024, kanë kaluar 9 vjet dhe kundrejt Zotit Demir dhe Matilda nuk është dhënë asnjë para për sa i përket shlyerjes të këtij detyrimi që ju hoq nga qafa motrës, se ishte një detyrim shumë i fort, pra zonja sot nuk do ishte në këtë shtëpi. Zonja do ishte nuk e diste ku. Pra ku do ishte futur, por vllai i gjendur në atë moment e bleu apartamentin, e vuri në emër të vajzës dhe më pas, duke parë që zonja nuk po kthente para, ulet në 2019-ën dhe bëjnë dy deklarata. Një deklaratë bën zonja për një borxh 3800 euro tek Edlira Hyseni për një borxh të marrë që në 2011-ën është 3800 euro dhe një herë, dhe ndërkohë bën dhe Alban Hajdari, djali i zonjës, me dajën e vetë, me Zotin Demir, një tjetër po prap të zonja Edlira Hyseni, për 9 milion lek, tani më duket që këto fatura që ka sjell zonja të shifrave 400.000, 350.000, 250.000, gjithmonë të vjetra, të dhëna në përmjet kësaj banke, kundrejt Zotit Demir, është e kontratës apo deklaratës së Zotit Alban Hajdari. Po. Apo jo, pa, jemi të saktë. Pa, pa. Pra, këtë vlerë, zotria e pranon që e ka marrë, dhe kjo vlerë nuk është 9 milion, si kundër Albani ka firmosur këtu, pra ja, Alban, ke bërë një deklarat, pa, është 6 milion e kusur, 6 milion e 500, ka pakuar, deri sot, 6 nuk e kam vete. Pra 6 milion, i detyrohet dajës të ti, dhe 3 milion të tjera. Tani, nëse kjo ka qenë formë qiraje, apo detyrim për vlerën e banesës, kjo është një gjë të cilën do na i thotë Zoti Demir tani. Ato janë por është marrë. O Thëllënza, ato pranon këto. Më fal, pak, janë pranon këto. Thëllënza, Thëllënza kam derdhë. Ato janë derdhë për llogarinë e Demirit për të lënë shtëpinë. Tani ku është gabimi tjetër, Ardi, të lutem? Jo, unë do doja që të faktura nuk kanë përshkrim. Pra kjo sjell edhe një përshtjellim tjetër. Nëse kjo është qira, e kërkuar nga zotria, apo shlyrje e vlerës së blerjes së apartamentit. Po, shlyrje e vlerës së apartamentit. Po, nuk e ke pra, nuk e ke zonë. Sa i madh është ky apartament? Ta vim neve këtu. Nuk e ke këtu. Apartamenti, po. Kur ti nuk e bën po, një kontratë. Po ta tash më ti një mashtrues, ti kërcënon. Një minutë lutem. Ti kërcënon. Një minutë lutem, ti s'ke bën një kontratë qeraje me mua. Unë jo, po e pranoj sot. Që jo, kolek, ti mi bër, kolek, se do ti. Unë pranoj. Se do ti. Po jo më, unë po ta kisha bër këtë kontratë qiraje me ty, unë do paguaja taksa ka shtetit, do paguaja zotrotën që do të thosha ditën e nesër do të shitet për jashtë. Shtëpia do shitet, do t'i jap unë ato 35 milionë. Po ti s'ke çfarë t'japësh, moj god, ti s'ke çfarë t'japësh.
sepse shpinë nuk merë asë një kokër leku ti, shpinë asë unë nuk marë lekë, po shpinë shkojnë në logarinë e pronarës të shpisë, që është qupa. Qupa nuk e do. Dijo, një minutë. Qupa nuk e do. Allah nuk e du, gjithë problemet i bëmbabi. Një minutë pak, kam një pytje. Pa. Në këtë shpi, deri sot, kush ka jetuar? Po, edhe non, po, banon. Pra, që e kam bërë me gjak trupi. Po, një minutë, ti ke bërë me gjak trupi, edhe Demire ka bërë me gjak trupi, apo jo? Me mashtrim. Po, prit, pse parat që ka punuar ai në jetë me mashtrimi ka bërë? Janë lek gjak, po, shkikoj. Mos të thoshte, që në fillim, mi motër unë nuk të ndimoj. Okej, prit pak, prit. Të thoshte nuk të ndimoj. Prit, kam... Jo që të më ndimon edhe për të marrë shpinë. Prit, kam një pytje. Nëse nuk do të kështë blera të shpi vllai yt, ti do jetoj sot aty? Dëshit pa. Ti do jetoj sot aty? Dëshitesh, për nuk më lam të ashes. Se kishe të plan tjetër. Po si do shite i shpijat, sepse ti shpinë e kishe me kredit, ti s'ke paguar kredin, shpinë e mori banka. Nuk e shisi e do. Ore, edhe aty kishte dallavera. Një minut. Edhe aty kishte, një minut, pak. Një minut. I tha që nuk e do kam shpinë. Zonja Eni, kam një pytje. Ja, po të seruj dhe për këtë shitjen që donte zonja. Atere. Ta ardit. Zotria e ka blerë me ankant. Dhe shifra e këti apartamenti rezulton më e vogël se që mund tjetë vlera që zonja të laqiste në mënyrë të lirë. Pra, ja. Atere. Pra, në ta shesë unë thotë është 100 milion. Një minut, kam një pytje. Pra, kjo është e gjitha. Kam një pytje. Shfar shtëpje ishte vënë në kolateral? Shtëpje e zonjës. Kjo shpi, pra. Bukur. Pra, në momentin që ti... 64.5 metrë katror. Okej. Po. Po kur nuk paguhet kolaterali dhe banka e nxjerr. Do ta merrte një qytetar tjetër. Dhe s'do ta merrte vllai. Atëherë unë nuk e di këto rregulla, nuk e di si janë, prandaj po ju pyes. Po pra. Atëherë, në momentin që banka e bllokon. Po. Se ti nuk ke paguar këstin. Nuk bën dot asnjë veprim. Atëherë si do ta shiste zonja? Pasi e bleu Demiri. Po. Me një shifër shumë të vogël se sa është e vërtetë ato zonja, se kshu është ankanti. Bie vlera një gjëje derisa ajo nuk merret. Dakor. Atëherë unë të më linte vllai ta shisja me atë vlerën që mendoj unë, që mund të shkonte gati dhe 100 milion, shlyja dhe vllain merrte dhe lek për vete. Pra kjo është historia. Mos të diskutojmë më një diçka tjetër. Shtëpia erdhi për të shitur për 50.000 euro. Je do mund të thjellë edhe dispitar të thjellë atë policin e lagjit që donte ta blente për 50.000 euro. Edhe ke shkuar, ke thënë që nuk e qesh. Nuk e bletë 50.000 euro. Ti tashisht që me dhonë, po në atë kohë nuk ishte... Mu t'interesante shumë mu me shapatë e mija. Nuk e kishe blerë shpinë. Në atë kohë nuk e kishe blerë shpinë. Unë se ke blerë shpinë. Jo, nuk e kishe blerë shpinë. Po mi bëtë dakon, po si mund tashisht që unë të pinë? Si mund tashisht që unë të pinë? Pra, e kupton Ardit se ku është e gjitha këtu? Pra, blerja nga ana e të vlajt, do lecon të barën e bankës, pra të lutem, Demirë, se këtu tani duhet kuptuar që pse është gjithë kjo debat mes jush. Të lutem. Pra, kjo banes, nëse nuk do ishte futur në këto ulli me bankën, po të shitesh në formë të lirë, në tregun e lirë, do të shkonte në shifra shumë të mdhaja. Dhe jemi dakord për këtë. Atëre, Demiri, erdi dhe e bleu lirë për zonjën. Edhe ka bler lirë, në fakt, në zonën ku ndodhe dhe sa metra është. Por ishte fati i ti, se e thiri e motra. Tani e motra ka menduar që me kalimin e viteve do të ashlyente, shtëpia do bëhesh në emër të thëllëzës dhe kjo mund të ashiste në atë vlerën që ajo mendonte shumë të madhe. Deri sot, shifrën ati zotris nuk ja ka larë dot. Atere zotria thot. Dhe kanë kaluar 9 vjetë. Po, kanë kaluar 9 vjetë. Okay. Atere zotria thot, zonjë, më lërë të shesë shtëpin time, sepse shtëpia e ti në fakt. Ashtu. Të tëra këto vlera i pranon zotria që i ka marë pra të tërë faturat nga djali. Por, thot, kjo nuk është vlera i banesës. E shlyer, to janë qirat që zonja ka qëndruar brënda. Këtu tani ka një debat. E ka ditur thëllëza që po i paguan qira vlajt? Yeah. Apo kjo është kësë i shpis? Yeah. A, pra, yeah. Ja, kjo është problem. Jo, në fakt, duke që në motre vlajt, po nuk bëdot një marveshje. Jo, jo po nuk kanë bërë një marveshje. Po të shikojmë, pra, po të shikojmë. Me atë nuk u kontratën që unë kam bërë dhe me Albanin, me djalin e asaj, po ta shikojmë 9 milionçi, nga momenti që është bërë kontrata, po. E poshtë, në momenti që unë kam blerë shpinë, i bëjnë 9 milion. Ai nuk merë do të se e prandaj largove djalin e shtëpia. Me atë që të më shkruaj. Pra për 4 vjet, 15-19 thotë është tamam shuma që i kam bërë për qiran prap.
Do me thënë, sa kohë kanë qëndruar, i bie qiraja 9000 lekë. 5 vjet ata nuk më paguan asnjë kokë leku. Nuk më dhan lekë. Unë u detyrova të shkoj edhe t'i shtrëngoj. O do shkoj në polici thash, edhe ti u denancoj të largoheni nga shtëpia, ose për dyshë do merrni. Mbasi bëm këtë kontratë dhe filluan të bëjnë disa derdhje, mos e pranonte më trajime këtë lloj kontrate. Ti prezantonte me djalin. Kontrata ishte që unë ti mora borx. Nuk e bërë kontratën e qira. Kontratën e qira nuk e bëm. Nuk e bën për arsye sepse motra ime thot unë do paguaj. Edhe të tash, lek gjithë nga Gjermania. Ja ku është gjithë. Ajo ka sot lek. Ajo thot ka lek edhe këtë faturë nuk e paguon dot. Dhe ka paguar sot. Sot e kam sot në mëngjes kam shkuar e kam paguar unë 380.000 lek për ditë. Janë 2 vjet. Uj. Që ajo nuk paguon nuk uj atje. Ja ku janë? Po ta çelën më, ja prisnin ujin. Po nuk i pritet, për arsye sepse s'ka sahat. Nuk i pritet, unë kam faturën tjetër aty që kam paguar. Zonja. S'ka gjithë pallati. S'ka gjithë. Gjithë pallati nuk ka saate, kemi një forfe. Ne kemi një forfe. Paguaj në forfe. Pa. Unë sot kam paguar dhe jo vetëm sot, por sa herë që vin. Ju e dini që s'keni paguar. Sa që vin në Shqipëri, un paguaj ujin e mamas. Paguaj dritën e mamas. I paguaj fes mamaja, nuk i paguaj. Nuk ka paguaj dot drita se nuk kam. Se pra ti javësh, mamaja i paguan vetë. Javësh, i lash një 50. Mamaja ka një banesë tjetër, po. Në cilën është dhe zotria bashkëpronar me nënën. Dhe zotria thot tani të lëri këtë shtëpi, të bashkohet me nënën, i shërben edhe nënës me këtë rast dhe unë të marr shtëpinë dhe ta shes. Edhe lekët i marri ai. Ë? Pa i ka paguar. Pa i ka paguar. Arroja. Pra ti je dakord të shitet? Po. Por ta shesësh ti. Ai, po, e, të shitet me mirë kuptimin e ati, ja, të vivajza. Po, të vivajza. Të vivajza, pa tjetër, po, Matilda. Të shitet shpia, a i të mari. Nga 35 maj 20. Po? Pa. Tjera do t'i marrë. Po, se sa do shitet ajo shpi, moj e dashur? Unë e kam mishterin. E ke mishterin? Pa. Me shfar shifre? Me 85. Pa. Ta shesti shpin me 85. Pa. A shpi që këva kanë shkuar po pra. Dhe nuk hynë do të njerës. Nuk e marrin se nuk e ka... Je dakord që ta shesi zonja më 85? Nuk e shetë dot. Po pse? Nuk e shetë dot. Ajo thot e ka mishterin. Nuk le shpia për 85 njero. Po mirë më në qofë se shetë ajo në ta shesi. Po ta shesi, po nuk e shetë dot, thashtë atë njerë. Ore, po e shiti le ta provojmë. Po pra, po ndakord, po nuk e shetë dot, sepse unë vajta folë me agjencin, kam dhe dokumentet e agjencis me vete, që kam bër kontrat me agjencin, nuk e shesim do të mirë. Tani, deri në këtë deri në këtë pikë të diskutimit, që jemi publiku për kë ka votuar? Publiku më shumë për Demirin. Faleminderit publiku. Tani, Zonjani, për një sqarim për publikun. Thellëza, ju lutem, se ndoshta është perceptuar dhe gabim. Thellëza nuk është se nuk e pranon faktin që vllai e ndihmoi në një moment të caktuar. E ndihmoi, por gjithmonë e bindur që ko pas kohe me shlyerjen e këtij detyrimi, ajo shtëpi do kthehesh sërish në emër të zonjës dhe ajo më pas me këtë banesë, sikundër të gjithë ne me banesat tona, mund të bënte zgjedhjen e vet. Tash i sa të më shumë, të merrte ndonjë banesë tjetër, pra do bënte ato veprime të cilat i bën një pronar me banesën e vet. Zonja në fakt nuk ka rënë në dakordsi në gjithë këto vite me vllain për shlyerjen e detyrimit, vllai të largohesh me lekun e vet dhe zonja pastaj ta shiste 85-90. Sot jemi në një tjetër kuadër, jo të lutem. Pra pronare është Matilda Jaçe, vajza e zotit Demir Jaçe. Demiri sapo ka paguar të tër ujin për 2 vite të zonjës dhe atë diferencën tjetër që ka ngelur. Po. Njëkohësisht thot, kemi edhe një banesë jeton mamaja. Zonja mund të shkoj të mamaja, i shërben dhe mamas, rridhe me maman, ndërkohë i them Demirit, na erdhi tani një ofertë për shitjen e banesës, 85.000 euro. Nuk e shetë. E pranon? E pranoj, nuk e shetë. E po pranon. Mire, pranon. E pranoj. A, e pranon, në regu. Në regu. E pranoj, që e ta në regu. 85.000. Atere, të loza, po? Je dakord për 85.000 euro. Okej. Okay. Si okej, okay, po është tjetra. Një minut, nga këto, prit pak, prit pak. E kemi shterin, gati. Po, se leza, nga këto 85.000 euro, sa do mbrapsht ti? Atere, po. Unë kërkoj... 20, thot ajo. Një minut, po. Unë kërkoj lekët e mia, okay. Po. Që kam pagojtur. Po. Sa janë ato? Kërkoj ato që janë në dokumenta. Okej. Okay. Kërkoj 30, dhe të gjitha shpenzimet që kam argjuar sot qira shpije, unë po të kisha ato lekë, unë të kisha bler lekë në Itali. Qira në Itali, tani?
Jo, sa bën e tër shuma që kërkon nga thëllëza sot? Un shuma nga thëllëza edhe 80.000 euro ti ti marr, ja marr. Pra gjithë shumën që e shet e merr Demiri. Po jo pra, tani Demir, po prandaj është ndërmjetësimi. Pra do tolerosh ti, do toleroj edhe zonja. Pra nuk mund të marrësh 80.000 euro ti. Edhe zonja të marri 5.000 euro, se po u shit 85. Ajo kërkon tash 85, një minutë, Eni. Në paktën gjysë për gjysë. Dakor. Gjysë për gjysë, për shembull, ajo kërkon që unë të marr 40.000. 40.000, po. Në qoftë se unë, gota ime, do marr. Dhe i ke marr edhe këto, i ke marr edhe këto 6 milion. Po. Ke marr edhe këto 6 milion. Ja 25.000. Unë qoftë se marr të gjitha lekët, unë ja kthej lekët lek mbrapsht. Te 10 janë, nga te 10 ja thotë. Po. Qoftë unë marr të tëra lekët, të kthej, s'ka pun fare. Unë ja kthej djalit. Djalit mos ka problem, dakor ti. Sepse ai më ka hedhur. Kur do i kod, djalit jeton me të. Dani ka një jetesë të vetë. 80.000 euro është shumë të marrë për një apartament që ke bletë 30 milionë. O Demir, në qoftë se do ta shisje ti këtë apartament, sa para do merrje? Sa ç'është sot? Sa ç'është sot? Sa është sot? Metri katror pa? Në për agjenci. Unë shpinë e kam lënë në një agjenci, kam bërë një kontratë. Dhe sa kanë vlerësuar ato? Ato e kanë, se mos gaboj, rreth në 980 980 euro metri katror. Okej, okej, dhe sa 64 metra katror. 64 herë 980. Ja ta bëjmë çik llogarinë. Atëre, 64 her 980 i thon 62.720 euro. Pra 63.000 euro. 63.000 euro, 65.000 euro, apo them 65.000 euro. Nga këto, nga këto. Merr edhe agjencia diçka patjetër? Do paguaj takse ka shtetit. Po. Ka 60.000 euro merr ti. 60. A po rëndsi ka më? Po u shit 65, zonja do të shesit 85. Unë nuk e shet, do të më e zoti Ardi. Po e shiti më shketi, ajo e merë për si për. Po, dhe nëse ajo t'jep t'u 65, po të themun, ka problem? Nuk ka problem se diferencën e apun e saj. Unë, teq, lekët që tham, lekët e shpis, lekët e taksave, sepse zonja, nuk kërkon të marri pjesë ke taksat. Do t'i paguaj unë taksat, që i fë paguaj këto ujtjën e asaj që i argjon ajo. Qërë, qërë. O Demir, unë tani po dal. Do të mbrim në një marrëveshje para. Jo, tani unë po dal me atë mendimin që tha thëllëza. Po pse erdhe e bleve këtë shtëpi ti, o zotri? Se ti pas ke dash tani të blesh dy shtëpi me një shtëpi. Unë nuk blej dot dy shtëpi me një shtëpi. Po jo, po pse erdhe e bleve ti këtë shtëpi? Unë nuk blej dot dy shtëpi me një shtëpi, do të jemi. Një vllaj ndershëm, një vllaj ndershëm kërkon 30-shën që e ka bler, po ta jap edhe 10 nga shpirti që më ke lënë 9 vjet brenda dhe ikën me 40 milion. Po në qovë se ti vjen dhe thua duat 90 milion, për 30 që ke dhënë, kjo është abuzim pasaj. Po pëse mi zonja e një po vlaj, nuk kërkon nga një të marri dy apartamente. Jo, nuk është, nuk mund marrë do të dy apartamente. Po dy më merë. Unë kërkoj lekët, e kuj? Për dëmin që më ka kryuar. Po qarë dëmë, po kjo se dite që të kryuar. Nuk mi ka kryuar lekët. O tani të lutem, të mirë. Kur ke ardhur ke bler apartamentin, se po i këtemi prap historisë nga e para. Kur ke ardhur të blesh apartamentin, nuk i ke thënë kësaj zonjës për sa vite i do lekët? Për sa vite i do lekët? Çfar hallesh dhe probleme shketi në Itali? Që po paguan qira në Itali? Kjo është një kontrat, borgji, më pas që do bëje me zonjën, të vetme në deklarat që ke në 2019, e ke për 3.800 euro. Pa. Apo, më falë, dhe 9 milion me nipin. Pa. Tani, ku doli këto 60.000 euro dëm që të pas ka bërë juve në Itali? Po ti kishe do 3.000 euro. A, po jo, po të kishe këtë ti e po të kishe ti kishe marrë. Po ti kishe blerë gjithë Italinë, po jo, nuk mund të... Do jeni ka përshpin që koa televizive ka shna lejon, detyra e vështirës të juaja. Po, unë e dhe njerë, eftoj Zotin Demir, me qënë se juve biletën për sot e prishët, dhe do largojnë nga Shqipëria nesër. E fëtë logari. Ose sot prapë në darë. Oke, kemi dhe pak orë për para. Bashkë me zonjën thëllëza, tërhiqemi mbrapa dhe të shikojmë dhe njëherë një negociat më të mirë për të dyja palët, sepse dhe njëherë, ju nuk jeni një qytetari thjesht, jeni vllai kësaj zonjës, dhe vllai nuk kërkon gjithë të detyrime nga motra. I ke bërë nderin dhe t'i japim dorën, themi falemderit, por mos na i merë shpirtin.
Jo, zotajni, nuk i marrë do të shpirtin asaj unë. Tani, ne do të vazhdojmë negociatat jashtë. Po pra se, Valdiora, dhe shpresoj që po, pa tjetër. Aldo, regjisori, do të ardit të panjohurit po presit. Përkojmë djesë. Si urdhëron, Aldo, publicitet. Publicitet.